që kjo do të çmendë njerëzimin, do të është diçka jo normale që ç'bëndon. Kjo ka ndodhur vetëm në televizori, radio, makina, a vajë do vdesë gjithë dhunja, thoshin. Çfarë thonë me makinë, me të shpejtësi vdes njeriu. Kto nuk kundërshtojnë domosdoshmërisht njëra tjetrën. Edhe ajo që thua ti që mund të jesh pozitiv, e mund ta përdorosh për mirë, e mund të shfaqësh udhimet e tua siç bën njerëz, ka njerëz që paguhen për të udhëtuar, me qira fjala vetëm që të hedhin ato fotot në përbëndje sepse ka kompani të interesuar për këtë, që do ta bëje edhe unë do ta bëja që nesër të ikni në robot për të marrë para, edhe të përdorim Instagramin, por po them nga ana tjetër mund të ekzistojë ajo gjëja tjetër që ti përmend atë komshin kur e shikoj për ditë, po ta shikosh në Instagram si duket komshiu. Jo, ndryshe nga ç'duket e lagja. Unë kam komshin tim që i bën ashtu Photoshop fotografisë dhe i del gishtit 8 metra, e kam parë. Po dalon. Objektiva ajo. Gjatë sa gjatë sa Floriana, për shembull. Zgjat trupin, harron që ka zgjatë gishtin dhe i gjen gishtin. Jo, po shaka është ajo që ka objektiva ajo. Ti vërtet e di. Edhe zgjatesh në. Po zgjatë me gishtin, si do ta presë gishtin, çfarë ti bëj? Ti ke një problem tjetër që ka kjo, për shembull, ka po shifsha një studim në, ku diun, në Smendës Universiteti, e tregonte se si fëmijët sot e kanë të pamundur të mësojnë studion. Po, sepse nuk përqendrohen. Vërsia që ka interneti, çka e bëj, i ka pjesë vet. I krijon pamundësi për të përqendruar. Edhe jep të esencë se si shkruajnë sot nxënësit në shkolla, që edhe në vetë universitete. Nuk shkruajnë dot një esë nga fillimi deri në fund. Shkruajnë me paragraf. Shkruajnë një paragraf, pastaj e hap atë celularin, hap laptopin, pastaj mendon për paragrafin e dytë. Dhe kjo thotë i pamundson fëmijës që ai të mendojë nga fillimi deri në fund për një gjë. Mendon vetëm me frame, pra në mënyrë fragmentare, domethënë. Dhe kjo është e tmerrshme sepse thotë që po lindim, po prodhojmë një brez i cili do ketë paaftësi për të menduar sot. Thjesht nga ana psikologjike, pa llogaritur pastaj kohën që harxhon e kulturalisht se si ti infektohesh nga kjo lloj kulture turma që prodhon interneti. Një rol kryesor duhet teksuar që ka dhe familja këtu. Po ky është problemi, sepse sot roli i familjes shumë vjen në zgjuar. Duke qenë prindër, ne e dimë të gjithë, duke qenë prindër, por mos ja për t'ia plotësuar gjithë tekat në fëmijë, i lë celularin para dorës edhe. Po. Fëmia çfarë do bëj fundi a fundit do fillojë të shoh. Ti ndërkohë mund të marrësh celularin dhe mund të merresh me gjë tjetër. Ndërkohë që prindi duhet të jetë sik më i përgjeshëm te kjo pjesë. Jo, duhet të jetë i përgjeshëm, duhet të luajë me fëmijën, duhet të luajë me raport me këtë gjë. Duhet të luajë me fëmijën, duhet ta marrësh fëmijën tim. Ishte një antar franceze, duhet ta kujtoj tani emrin. E kemi cituar edhe një herë tjetër këtu. Ose është Lyotard, Jean-François Lyotard, që ka se ai është marrë fillimisht me kulturën postmoderne dhe ka trajtuar efektin e teknologjisë. Po, thoshte që pak a shumë kjo që po ndodh me revolucionin e taçit dhe smartphone-ve, pra zhdukjen e kësaj letrës dhe marrjen e taçit, është faza e tretë e revolucionit të madh botëror, që ka nisur në fillim kur u shtyp, pra një transformim i shoqërisë, kur u shtyp shkrimi, pra njerëzit arritën që nga trashëgimia orale e pasurisë që dinin e dijes ta trashëgonin me shkrim, e dyta kur u shtyp shkrimi, pra që dija nuk ishte më thjesht po u shpërndani publik më djerë, dhe e treta thotë ai janë smartphone-ët. Kur ti ndryshon koncept, krejtësisht konceptin e dijes, që do thotë, ju, unë, që jemi ndoshta pak më të ndej, kemi mësuar shkollë, duhet mësonim përmend, apo jo? Duhet mësonim sa ishte popullata e Kinës, sa ishte, kush ishte më i mësuar, ishte natyrisht dhe më i dishëm nga bërë më shumë fakte, sot duhet dish të kërkosh.